një pjesë e flasin, apo nuk e flasin. Ka ndonjë eksperiencë ose ide, një sugjerim? Po mundohem që aq sa të mundemi të shtyjmë nga Washingtoni, unë shpesh e them që idetë dhe eksperiencat mund të shkëmbejmë dhe mund bijem dakord që të bëjmë projekte, por projekte do t'i bëj diaspora dhe komuniteti. Sigurisht. Nuk do t'i bëj ambasada, megjithatë ne jemi munduar që të fillojmë një bërtham. Shpresoj shumë që kjo të vazhdojë për vite. Ajo çfarë bërë ka bërë ambasada është ka filluar në nëntor të vitit kaluar, ato që ne i quajmë Dita Shqiptare në Washington, dhe vjet e kemi bërë pikërisht me datën 28 nëntor, ditën e flamurit, festës kombëtare. Dhe kemi bërë një thirrje për të gjithë shqiptarët, studentët me origjinë shqiptare, studentët që ndjehen shqiptarë, që të vinë për 2 ditë në Washington. Dhe ne i kemi realizuar takime me përfaqësues të Senatit, Kongresit Amerikan, Departamentit Shtetit, në think tanks. Neve vjet diku nga fundi shtatorit bëm një 4-5 kërkesa për takime dhe ndaluam aty sepse 5 kërkesat na u aprovuan më njëherë. Dhe takimet kanë qenë të jashtëzakonshme. Domethënë, të shikoje senatorin dhe kongresmenin që rrinte 45 minuta duke folur drejt për drejt me studentët, sepse ato jo vetëm kanë çfarë thonë, sepse neve punojmë ngushtë si çdo ditë, por dhe drejtorin e rajonit në departament shtetit dhe think tanks i Atlantic Council, të cilët ishin të gatshëm që të shkëmbenin eksperiencat e tyre. Këto student janë ambasadorët tanë në gjithë vendet nga kanarë. Ne kishim student nga Kalifornia, nga Detroit, nga Minnesota, po i përmend si vendet më të largëta, ku kosta e tyre do thoja ishte pak më tepër sepse ato e investuan personalisht, kuptohet me ndihmën e familjeve ardhje në DC, por shpresoj shumë që si vjet pse të mos kemi 20 apo 30 nxënës. Do të thonë unë kuptoj kur bëm organizimin e vjetshëm, kishte një re të tërë mosbesimi ndaj mënyrës përzgjedhjes së studentëve. Përsëri si vjet? Jo vetëm do organizojmë si vjet, por shpresoj shumë që kjo gjithmonë të rritet. Dhe gjithmonë do bëhet në Washington DC apo mund ta bësh në një shtet tjetër? Mund ta bëjmë në shtete tjera, por besoj që ta fillojmë dhe ta forcojmë një herë brenda Washingtonit. Kto janë eksperjenca të diasporave dhënë të tjera që sot kanë arritur me mira vet kur bëjnë konventa të tilla. Por unë kam filluar me këtë grup studentësh, ne kërkuam kryesisht studentë të masterit dhe të PhD-s, sepse ka aq shumë dhe të mrekullueshëm shqiptar dhe patjetër që edhe neve donim tregonim kapacitetin dhe mundësinë që kanë krijuar në këtë vend studentë shqiptar. Ne themi gjithmonë diaspora dhe emigrantët, por në fakt shqiptarët japin një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë vend, në art, në kulturë, në shkencë, në mjekësi, në inxhinieri. Mendon mbrëm për shembull po flisnim për një organizatë të inxhinierëve shqiptar vetëm për New Yorkun, që kishte rreth 100 inxhinierë shqiptar, që kishin përfshirë dhe antarë të komuniteteve tjera dhe mblidheshin për të folë professional çdo muaj. Grupet e young professionals ose të rinjve profesionist janë në Detroit, janë në Florida, janë në Boston. Dhe ideja që neve duam ta specializojmë më shumë punën tonë, shpreshin të rinj, është ajo që neve po mbështesim. Di që ka një organizatë shumë të madhe të gjithë mjekëve shqiptarë të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra ka shumë shembuj pozitiv bashkëpunimit, sepse ato të gjithë ato që vinë në fillim kanë shumë nevojë që të ndihmojnë njëri tjetrin. Dhe siç e thash, ka mënyra të ndryshme për ta mbështetur Shqipërinë. Neve flasim për projekte shkëmbimi, projekte shkolla verore në Shtetet Bashkuara të Amerikës për fëmijë shqiptar që të jenë me fëmijët shqiptarë amerikan këtu dhe të flasin shqip për kampet të tilla verore në Shqipëri. Kam dëgjuar ide të jashtëzakonshme që profesor të PhD-s që ka një numër shumë të madh të ndjekin një apo dy nga studentët më të mirë në Shqipëri në përgatitjen e tyre për PhD. Do të thënë, të gjitha janë fusha bashkëpunimi që po shohim se si është më mirë që ti institucionalizojmë. Pra, nuk është se nuk ka iniciativa individuale, problemi është që si ti vëmë në sistem që këto të mos ndodhin një herë, por të ndodhin në vijimësi. Unë ju falenderoj për punën bashkohore, do të thosha, do ta quajë, sepse shpesh njerëzit janë mësuar me emailë, me postime, me gjëra, ndërsa tani përdorimi i mjeteve elektronike të mbanë më afër njëri me tjetër. Falenderoj për gjithë këtë aktivitet të frutshëm që ke dhënë dhe vazhdon të japësh, edhe më shumë më bën përshtypje entuziazmi dhe vullneti juaj se do të vazhdosh akoma. A ka ndonjë shërbim të ri
në një gjë që e kemi seriosi që ambasada afron për komunitetin shqiptar? Një pjesë e madhe e këtyre që përmenda janë risi, sepse neve i kemi zhvilluar këto 2-3 vitet e fundit, këto 2-3 vitet e fundit. Unë e përmenda pak më parë, ajo që dua është që të institucionalizojmë, po them 2-3 iniciativa, në mënyrë që të fillojnë tashi dhe ndoshta kur u ndihmë pas 10 viteve të marr pjesë në një prej tyre me dëshirën e madhe për t'i ndjekur. Dhe neve ato që po punojmë është që të fillojmë iniciativa që të mos bëhen vetëm një vit. Por të kemi mundësi që t'i vijojmë për të dhënë një impakt. Faleminderit. Samiti i diasporës, pse është ky? Samiti i diasporës është një nga kërkesat e forta të komunitetit në gjitha takimet që unë pata. Ishte që samiti të mos zhvillohej pikrisht në datat e festave kombëtare. Ideja fillestare ishte që duke qenë festa kombëtare të mbledhim në një pjesë të diasporës, por duke qenë që ato janë shumë të angazhuar me angazhimet e organizimin e festave, kështu që kjo ishte një arsye që besoj që na jep mundësi gjithve që punojmë në mënyrë sa më konkrete për organizimin e samitit. Samiti i diasporës i vitit 2016 filloi me idenë 250-300 personave dhe kur u bën 1000 ishte se gjatë rrugës menduam që ndoshta po shtohen, po bëhen 400, ndoshta po bëhen 500. Por në fakt i kaloj gjithë për masat e parashikimeve që kishëm në fillim. Por ishte e qartë që ishte i domosdoshëm. I domosdoshëm për të filluar dhe më vjen mirë që më pyetët sepse samiti është një nga ato projekte të ndatë qeverisë shqiptare që jo vetëm duhet filloj, por duhet vazhdoj në mënyrë sistematike. Unë them që ka prodhuar jo pak. Pse s'më le të bëj pyetje? Ka prodhuar jo pak sepse ka prodhuar Ministrinë e Diasporës, një ministër diaspore që tashmë ka vizituar të paktën 2 herë Shtetet e Bashkuara, por ka bërë një numër shumë të madh vizitash. Ka sjell një diskutim shumë gjerë dhe praktik për pjesëmarrjen e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë që mundësisht të votojnë në Shqipëri pa që nevoja që të jenë prezent në Shqipëri gjatë ditën e votimeve. Ka sjell një vendim konkret për krijimin e Këshillit të Diasporës, ku të paktën 3 anëtar do vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në gjithë takimet që unë kam patur, e kam bërë këtë bisedë ngushtësisht me përfaqësuesit e komunitetit gjatë muajit shtator dhe kam një mundësi që ta them dhe sot, të gjitha organizatat janë të hapura për sjellje kandidatët e tyre dhe të gjithë bashkë do të vendosim se kush janë ato më të mirët që do përfaqësojnë në diasporën në Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë sot kam në ambasadë një kolege të re, e cila ka punuar në Greqi. Dhe ajo na sjell një eksperiencë absolutisht të ndryshme të punës së ambasadës atje me shqiptarët dhe me diasporën. Por kuptojmë që në fakt problemet dhe mënyrat e komunikimit janë aq të ndryshme, pra ka vende ku emigrantët shqiptar kanë nevojë për një ndihmë bazike në mënyrë që të fillojnë jetën në kushte të paktën në kushte normale, kurse këtu të gjithë ato që vinë që kanë ardhur nga Shqipëria pas vitit 90, të paktën janë dëshmitar të parë se sa është e vështirë në fakt për të hyrë dhe për të zënë vend për të punuar, për të zënë vendin tënd në shoqëri këtu në Shtetet e Bashkuara. Dhe unë kam folur me një numër shumë të madh individësh tashmë, edhe përpara se të merrja këtë detyrë, për të kuptuar që emigracioni nuk është asnjëherë i lehtë, por edhe këtu ku është vendi i dëshirave dhe i ëndrave të mëdha, në fakt vështirësitë janë shumë të mëdha. Por kalon një kohë 5 apo 10 vjet dhe një pjesë e madhe atëherë kujtohen se në fakt fëmijët nuk i flasin shqip, atëherë kujtohen që në fakt çfarë projektesh duhet kemi në mënyrë që ta lidhim më shumë, t'i japim më shumë mundësi Shqipërisë. Unë për shembull mbrëm darë kisha me një nga anëtarët shumë aktivë të komunitetit që nuk e kishte dëgjuar asnjëherë që këtu ka shkolla shqipe në weekend, megjithëse e kishte Kalamanin 4-5 vjet. Pra janë akoma informacione bazë që mungojnë. Prandaj neve mundohemi, sidomos përmes Facebookut dhe mjeteve të medias sociale, mund të gjitha aktivitetet e komunitetit që i vëmë re që ndodhin, neve i ndajmë në mënyrë që secili të shohë eksperiencat e njëri tjetrit, i munduar që të bëjmë lidhjen drejt për drejt me aq informacion sa kemi me gjithë organizatat ku janë, në mënyrë që të ndjekim dhe aktivitetin e tyre. Sinqerisht është një prioritet dhe një punë konkrete që tashmë shpresojmë jo vetëm ta realizojmë, por t'i japim rezultate. Zonja Fabri, meqense ju e keni pozicionin e tillë që keni informacion për lidhjet për mëdhenjtë ekonomike Shqipëri me Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
Si është kjo çori, a është në progres apo si duket? Shumë faleminderit që ma jepni edhe këtë mundësi për të folur për zhvillimin e marrëdhënieve ekonomike mes dy vendeve. Ndoshta për ato që ndjekin nga afër zhvillimet në Shqipëri, kanë vënë re që kryeministri përpara se të krijonte në fakt qeverinë në shtator, organizoi një takim me ambasadorët në Gusht në mënyrë të veçantë për të folur për prioritetin e madh që do jepej diplomacisë ekonomike. Dhe në fakt kjo nuk ka ngel më vetëm në planifikime dhe në biseda, por duke filluar nga prilli i këti viti, të gjithë ambasadorët, kemi futur një program të veçantë për zhvillimin e diplomacisë ekonomike me mbështetjen e Universitetit Harvardit, dhe çdo javë kemi punuar konkretisht se si mundet që të cilë më shumë investime në Shqipëri. Unë personalisht e vlerësoj si një përpjekje të jashtëzakonshme, sepse duke qenë që edhe backgroundi im ndoshta vjen nga fusha e bashkëpunimit me biznesin, kjo ishte ajo që me vërtet i mungonte përgatitjes së diplomacisë, po në mënyrë të organizuar. Një numër shumë i madh ambasadorësh nga bashkëpunimi i këtyre muajve kuptuam që në fakt neve të gjithë jemi përpjekur në mënyrat tona, po përpjekja ka qenë sporadike dhe jo organizuar dhe nuk ka qenë as fokusi i tillë brënda të gjithë institucioneve në Shqipëri që të mbështesnin ambasadat. Ka shumë pak biznese shqiptare që e shikojnë ambasadën shqiptare në botë si pikë mbështetëse për nevojat që ato kanë për të hyrë në tregje të reja apo në bashkëpunim me kompani. Unë për shembull me gjithë lidhjet e mëdha dhe eksperiencën që kam patur, pothuajse asnjë kompani nga Shqipëria nuk më ka kontaktuar që ta ndihmoj këtu në Shtetet e Bashkuara drejt për drejt. Sepse kjo është një eksperiencë ndoshta e gjatë që kjo lloj lidhje nuk ka ekzistuar, pra duhet ta ndërtojmë nga fillimi. Por neve po punojmë me target konkret, me kontaktet drejt për drejta me kompaninë në vend, dhe mund të them që vetëm për këtë periudhë kemi punuar shumë të kompanit ta shikojnë Shqipërinë si mundësi investimi në fushën e turizmit, në fushën e IT-së. Kemi nxitur shumë pjesëmarrjen e kompanive në një tender ndërkombëtar që u zhvillua tani në fushën e energjisë diellore. Unë kam të paktën tre kompani që janë në proces investimin në Shqipëri, po shikojmë mundësit e investimeve jo vetëm në fusha që tradicionalisht është punuar atje. Shqipëria tashmë ka një e mira, të thoja, punëtor që janë të kualifikuar në fushën e prodhimit veshjeve, të këpucëve, për arsye të asaj që ne i themi prodhim me fason ose manufacturing. Por ideja është që çfarë duhet nxisim më tej. Si vjet ka patur 4 milion e gjysë turist kanë vizituar Shqipërinë dhe ka patur një rritje eksponenciale nga viti në vit, duke qenë që Shqipëria ka hyrë në listën e 10 më të mirëve për shumë fusha tashmë. Një pjesë e mirë për projekte që janë zhvilluar në Tiranë, një pjesë e mirë për bukuritë natyrore, për mikpritjen, për sidomos për grupin e turistëve që kanë qejf që të lëvizin me biçikletë apo të lëvizin në zonat malore. Dhe gjitha këto kanë bërë që të zvi vëmendja. Do të thonë ka pas shumë ture në rajon që tashmë prej vitesh kanë filluar ta fusin në Shqipëri në hartë. Dhe ka një numër, ne dhe këtë turizëm jemi munduar që ta sjellim gjithmonë duke parë këndvështrimin ekonomik. Për shembull, kishte një grup rreth 70 kompani amerikane, të cilët vizitonin gjithë rajonin, dhe neve bëm çmosin që ato të ndalonin një ditë në Saran dhe bën një takim për 2-3 orë me kryeministrin e Shqipërisë dhe një numër ministrash. Por është një punë e gjatë. Nuk janë, ne në radhë parë duhet të thyejm një tabu shumë të madhe në raport me si që ndronë Shqipëria në raport me sigurin, me rajonin, me investimet, në çdo vend. A është ako vënd i sigurt, edhe për arsye që së mbaren fare nga neve dhe për histori që vjen nga vëndet e tjera që na rrethojnë. Shqipëria akoma është në listat e vëndeve që vinë me problemet larta për korupcionin dhe përmirësimet shumë të mëdha që janë bërë vitet e fundit, duan kohë që të zënë vend në mendësinë e kompanive që duan të zgjerojnë biznesin e tyre në zonat tona. Prandaj është një punë që neve po i vëmë themelet tashi. Nuk them që me njëherë do japim rezultatet e veta, po nuk filluam, nuk do kemi asnjë rezultat. Unë ju falenderoj. Duhet ta them edhe publikisht se kur njeriu punon, duhet të them dhe faleminderit. Jo të jemi gjithmonë kritizer, sepse vetëm për mundësimin të smirës vjen më shumë sukseset, jo si ambasadore, por si një vlerë e shtuar që ju e jeni në komunitet,
për të arsye, e para se jeni ambasadore, e dyta jeni nga Shkodra dhe e treta da jeni dhe nuse në Korçë. Kështu që ne mund t'ju themi arsye Bretëresha, më fort në fakt nuk gjendet. Ne mund t'ju themi Bretëresha e diasporës, bashkë shikuesit më kuptojnë. Pasi kur jep një kontribut, siç është rasti juaj, punon me komunitetin, edhe gjen edhe mbështetjen, gjen lidhje me komunitetin, është një vlerë jashtëzakonisht e madhe që na ka munguar dhe unë ju uroj suksese të ndeshme me qëllim që të keni sa më shumë lidhje. Tani është kamera për ju, çfarë dëshironi mund të thoni komunitetit? Komunitetin e përshëndes dhe faleminderit shumë që na jepni juve këtë mundësi që të flasim drejt për drejt dhe kjo puna me komunitetin e kuptoj që do jetë një punë vazhdimësie, sepse komuniteti është aq i mrekullueshëm saqë unë e kam për kënaqësi të jashtëzakonshme që të punoj drejt për drejt. Edhe për projekte që kemi bërë, por shumë e hapur dhe për projekte të reja. Ne ato kuptojmë që në fakt duhet të shohim derisa themi kemi munduar, por nuk kemi arritur aty ku duam, domethënë ka akoma shumë mundësi që si kemi shfrytzuar, prandaj na intereson që takohemi, bëjmë tavolinë. Të shkëmbejmë mendime dhe pastaj bijem dakord se cilat janë ato që janë më të domosdoshme dhe ne kemi mundësi të dyja palët punojmë dhe të ndjekim. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të rishikuar të nderuar, duke ju falendëruar për momentin, e falenderoj në emrin tuaj ambasadorin e Republikës së Shqipërisë zonjën Klojda Faber që ishte në këtë bisedë. Ka sjellë një informacion besoj është me vlerë. Ne mirë takofshi në emisionin tjetër të Radhës Univers. Ju pafshim. Shumë faleminderit. Faleminderit.